Një lavazh dhe një shtesë pallati të palishme kanë qenë objektet e radhës që janë prishur nga Inspektoriati Ndërtimor Urbanistik në kryeqytet. Objekti i parë është prishur në rrugën Shqyqëri ishmi në njësinë bashkiake numër 1, ndërsa shtesa një pallati në katin e tretë është shembur në rrugën Gjimbu e Shpata, pranë stadiumit Dinamo në njësinë bashkiake numër 5. Sipas njoftimit për media nga Bashkia e Tiranës, objekti i lavazhit ishte i palishëm, pasi nuk ishte leje për zhvillimin e aktivitetit dhe nuk dispononte leje për ndërtim lavazhi. Pas depozitimit të një numri të madh ankesash nga banorët e zonës përreth, nisur edhe nga ndotja e madhe mjedisore dhe akustike që krijonte, por edhe nga shpërdorimi pa kriteri ujë të pishëm, Inspektoriati Ndërtimor ka ndërhyrë duke e kthyer këtë lavazh në gjendjen e tij fillestare. Inspektoriati Ndërtimor Urbanistik i Bashkisë së Tiranës vijon me identifikimin e ndërtimeve pa leje, si edhe sekuestrimin e betonireve apo objekteve të tjera, të cilat do të goditen me forcën e ligjit nga ana e këtij institucioni. Inspektoriati u rikujton ndër të tjera qytetarëve që të mos ndërmarrin iniciativa të cilat vijnë në ndeshje me ligjin, duke shprehur kështu vendosmërinë për të mos toleruar asnjë ndërtim pa leje në territorin e Bashkisë së Tiranës.